Shumë shpejt, institucionet e shtetit shqiptar pritet të përfshihen nga lënje mandatesh deputetësh dhe lënje detyrash nga zyrtarët e shtetit, pas miratimit të ligjit të dekriminalizimit. Ministra e shtetit për marrëdhënie me parlamentin, Ermonela Felaj, zgjodhi emisionin debati në Channel One të gazetarit Roland Qafoku për të deklaruar se ligji pritet të miratohet brenda muajit shtator dhe pas miratimit pritet të marrë fund një herë mirë që dikush të mbajë një detyrë shtetërore nëse më parë ka patur punë me drejtsinë. Përfitoj nga rasti po? Që nga pozitat e ministrit të shtetit për marrëdhënie me parlamentin, t'ju konfirmoj edhe në emër të qeverisë që ne jemi të gatshëm që brenda këtij muaji të paraqesim dhe të miratojmë ligjin për ndalimin e hyrjes në funksione publike, qofshin këto të zgjedhjeve të mëruara, të gjithë personave që janë të dënuar për krime të qëllimshme ose krime të rënda me dashje. Këtë gjë do ta bëjmë duke u bazuar në eksperiencën më të mirë ndërkombëtare, sigurisht që do ketë efekte prapaveprues. Por pyetja edhe më e rëndësishme pas kësaj është se deri në cilat nivele do të shtrihet ky ligj dhe cilët duhet të largohen nga detyra pas miratimit të këtij ligji. Gjithë ata që kanë statusin e shërbimit civil. Si një prokurore e dikurshme, ministra Felaj është kompetente për të dhënë një mendim për punën e prokurorisë. Tani më kapë ngushtë me këtë pyetje në fakt, se unë nuk preferoj të bëj komente të punës për ata që i konsideroj si kolegë. Kam qenë disa herë kur prokurori i përgjithshëm është paraqitur në Kuvendin e Shqipërisë, edhe ka raportuar për punën e institucionit prokurorisë, jo vetëm zoti Adriati Hlalla, po edhe të gjithë, edhe kur ka qenë zonja Ina Rama. Dhe kam parë këtë gjë si nga pozicioni i deputetes, dhe shoh edhe nga pozicioni i ministrit, po unë ngelem dhe jam për ta mbështetur institucionin e prokurorisë, sepse nëse ka një institucion që përpiqet sa do pak ta bëjë mirë punën e vet, është pikërisht ky institucion. Mendoj që prokuroria vetëm meriton të mbështetet. Sot prokuroria ka nevojë të ketë kapacitete të shtuara njerëzore dhe ato i duhen dhënë. Gazeta Panorama, Mapo, Telegraf, Gazeta Shqiptare, Koha Jon e të tjera i kanë dhënë një hapësirë të konsiderueshme intervistës së ministrës Felaj të dhënë për gazetarin Roland Qafoku në emisionin Debati në Channel One.